Krye parlamentari i Republikës së Maqedonisë Talat Xhaferi javë më parë ka ulur kokë më kokë liderët e dy partive më të mëdha të koalicionit qeveritar, Zoran Zaev, kryeministër dhe lideri i LSDM-s Dali Ahmeti, lideri i BDI-s. Mëson ekskluzivisht Zhurnal nga burime të sigurta në dy kapmet politike dhe nga burime brenda parlamentit të Republikës së Maqedonisë. Siç mëson Zhurnal, kryeparlamentari Talat Xhaferi u ka bërë të ditur dy liderëve se 3 ditë pas mbajtjes së referendumit ai në gazetën zyrtare do të shpallë ligjin për gjuhën shqipe, por jo vetëm u ka thënë dy liderëve se deri në muajin dhjetor duhet të kalojnë në parlament të gjitha ligjet e parashikuara me agjendën evropiane dhe ndryshimet kushtetuese. Mirë po ky vendim i kryeparlamentarit Xhaferi është kundërshtuar ashpër nga kryeministri dhe lideri i LSDM-s Zoran Zaev, se me arsyetimin se kjo mund të ndikojë negativisht në rejtingun e partisë që ai drejton. Ai po ashtu i ka bërë me dije kryeparlamentarit Xhaferi se për ligjin e gjuhëve ka një marrëveshje me liderin e BDI-s dhe se nëse shpallet 3 ditë pas referendumit në gazetën zyrtare, mund të ketë impakt negativ për të. Por kryeparlamentari, siç mëson Zhurnal, ju është drejtuar dy liderëve duke ju thënë: "Unë jam kryeparlamentar e ju jeni lider." Ligjet që aprovon parlamenti duhet të aplikohen edhe në praktik, andaj këmbë ngul në këta. Po ashtu Zhurnal mëson se edhe vetë kreu i BDI-s është drejtuar kryeministrit me fjalet: "Nuk i përzihem unë në punën zyrtare funksionarit të partisë time, ai është aty për të zbatuar ligjin." Nga ana tjetër, burime partijake pranë Selisë Blu thonë se në këtë drejtim, kryeparlamentari ka mbështetjen e pakontestueshme të liderit Ahmeti, funksionarëve partijak dhe të gjithë antarëve të kryesisë dhe degëve partijake. Shije e parezistueshme, prodhimet e freskët a mishi, fabrika për prodhimin e mishit UKA Komerc. Shijoni cilësinë,